Studentët të cilët diplomojnë në nivelin e studimeve bachelor do të detyrohen të përfundojnë një kurs të gjuhëve të huaja që të mund t'i nështrohen studimeve në master dhe doktorat. Kjo pas një udhëzimi administrativ të miratuar nga qeveria e Kosovës në prill të vitit 2018. Ky udhëzim administrativ obligon studentët që të pajisen me certifikat të njohjes së gjuhëve të huaja në nivelin A1 dhe A2 për studime në master edhe së paku, B1 dhe B2 për studime të doktoratës. Ela Nikqi, studente e gjuhës angleze në Fakultetin Filologjik, ani pse ka kryer 4 vite studim në gjuhë të huaja, është e detyruar të kryej kursin i cili ofron njohuri bazike të gjuhës angleze në mënyrë që t'i vijoj studimet në nivelin master. Ajo shprehet mjaft e revoltuar dhe e mllëfosur lidhur me këtë detyrim. Për faktin që avar financiare është ndoshta problemi më kryesor, se unë jam 4 vjet anglisht, edhe tash unë më kry 4 vjet që boll bara financiare që e marrë me kry fakultetin, edhe plus shpenzimi sa duhet, sa kushton një kurs, se nuk janë të lira, duhet me kry një kurs shumë të shkurt, puna që masterin duhet gjithçysh me paraqitë në 7 orë. Kena pas shumë diskutime me kolege dhe u kohen një për probleme ma të mdoja dhe nuk kena pas ka me, që me thonë, me shfry inatin që e kena, se nuk në kanë bo dartë. Një loj lidhur me këtë udhëzim administrativ, mendon edhe Rejta Demi, studente e gazetaris. Ajo shprehet se testi për gjuhë të huaja do të duhej të ishte pjesë e provimit pranues për studimet master. Po, është e vërtit që është bërë financare, po para se gjithash është pak si konflikt interesi, pa unë për vetë mendoj, pasi që një student që është i gjuhës angleze nuk ka nevojë me kry këtë lloj testi, testimi që është po quhet, pasi që ai vetë se ju kanë nënshtru rreth 40, do më thonë ato drejtime që në 4 vjetë, ju nënshtruen 40 provimeve, po që janë gjuhën angleze dhe është komplet e palogjekshme, nëse i njëti nënshtruat edhe një testimi që është për shembull niveli B1, që është pak a shumë elementar për gjuhën angleze. Për kundrazi, mendoj që për gjuhën angleze është, kjo nuk duhet me qëndru, po për lande, po mënoj për fushat e tjera duhet me qëndru, pasi që është e palogjekshme nëse një drejtim, për shembull si fizika, matematika, që gjenë pak a shumë, nuk gjenë shumë informacione në vendin tonë rreth tyne, pa tjetër që për me studiu master, ju duhet pa tjetër me ditë në gjuhë tjetër që me gjetë informacione në gjuhë tjera përveç gjuhës shqipe që jënë të pakta. Jo, unë mendoj që duhet me hi në kuadër të fakultetit, në kuadër testit, pasi që vetë se studentën kanë paka shumë shpenzime, ko gjatë mëdhaja edhe është vetë si barë ma e madhen financiare, pasi që kushtonë dikon rrët 59 euro, me pagu edhe ndokët që bohet prej dy institucioneve private, nëse muj me thonë, edhe është paka shumë barë financiare edhe për prind, edhe për studentin, krahas këty me shpenzimeve tjera që financiare që vetë se i ka. Shkëmb Balaj, student i elektronikës në Fakultetin Teknik, e ka cilësuar këtë kusht për të pranuar në master si barë për studentet dhe ka thënë gjithashtu se testimi dhe të duhej të bëhej nga fakulteti. Mendoj që janë shumë barë, për shkak se fillimisht mendoj që janë ka shpenzimet mëlloja për me pagu vetë për me një kurs gjuhës angleze ose në një gjuhë tjetër nëse është. Edhe mendoj që kjo më kanë provim pranos, që nëse e kalon aty, edhe më pranu master, jo që studenti me ndjek një kurs që me pagu vetë edhe për më pranu. Eksperti i arsimit Rinor Qehaja është shprehur se njohja e gjuhëve të huaja është problem i studentëve dhe se sipas tij ka shpërputhje midis kërkesave dhe realitetit në Universitetin e Prishtinës. Ne vlerësojmë që kriteri për gjuhë të huaja paraqet diçka të mirë së ardhur, mirë po të njëjtën kohë, diçka që është shumë në shpërputhje me realitetin e studimeve universitare në vendin tonë. Neve duhet të rikujtojmë që një numër shumë i madh i të rinjve janë tërsisht papërgatitur dhe nuk zotrojnë hiç fare mirë gjuhën angleze. Pra duhet të kuptohet pikë së pari konteksti i kapacitetit të njohjes së gjuhëve nga vetë studentët, sikurse edhe duhet të dihet qasmëria e literaturës. Unë rikujtoj që një përkundër që universiteti proklamon shumë publikime në gjuhë të huaja, pra po e njëti nuk ofron
asnjë qasje në këto publikime. Pra, studentët tonë, ani pse u kërkohet një kriter për gjuhë angleze, po të njëjtëve nuk konservohet asnjë literaturë në gjuhë angleze. Pra, ka një shpërputhje mes kësaj që ka paraqitet si kriter dhe situatës së vërtet në universitetet tona publike. Qehaja ka vlerësuar se udhëzimi administrativ është i destinuar për të krijuar monopol që të përfitojnë grupet të caktuara të interesit dhe ka kërkuar që udhëzimi administrativ të revokohet, duke shtuar se testin për gjuhë të huaja duhet ta bëjë vet universiteti. Neve vlerësojmë që udhëzimi administrativ si tillë e në veçanti është i destinuar për me kriju një lloj të monopoli për përfitimet të disa grupeve të caktuara të interesit. Andaj edhe ajo që neve kemi avokuar qysh nga fillimi është që ky vendim dhe ky udhëzim administrativ të revokohet, të kthehet prapa, sigurisht të lihet në diskrecion të vetë universitetit të përcaktoj kriteret të testimeve valide për gjuhë. Pra, rikujtoj që ka shumë universitete kudo në botë që përcaktojnë teste ndërkombëtare të ndryshme, që janë të mirë njohura ndërkombëtarisht, dhe që po të njëjtat atë janë më valide se sa çfarë do certifikate ofrume nga çfarë do kursi privat në nivel vendi. Qehaja gjithashtu është shprehur se pret që udhëzimi administrativ të revokohet, si dhe shumë udhëzime të tjera që nuk përkojnë me situatën reale të studentëve. Unë shpresoj shumë që qeveria e re të reflektoj mbi këtë udhëzim administrativ dhe mbi shumë tjera udhëzime që janë në të vërtetë në shpërputhje me situatën reale në teren, sikurse edhe nuk ofrojnë kurfar dobije në shkollimin universitar në vendin tonë. Pra besoj shumë në një vullnet të mirë, po edhe një sinqeritet nga ana e qeverisë së re që për të zgjidhur këtë problem mbi gjitha për shkak të interesave të studentëve. Studentët të cilët përfundojnë studimet bachelor me një certifikat të tillë mund të pajisen në një ose dy institucione private dhe duhet të paguajnë nga xhepi i tyre shumën e nevojshme. Udhëzimi jep mundësinë që kandidatët të zgjedhin njërën nga 5 gjuhët në të cilën duan ta kryejnë kursin, si gjuhë angleze, gjermane, frënge, italiane dhe gjuhë spanjolle. Lajminet ka tentuar të marrë edhe versionin e Ministrisë së Arsimit që tani udhëheqet nga Hikmete Bajrami, por nga zyra e saj nuk kanë kthyer asnjë përgjigje.